Na bëjmë dua për atë shpirt. Po pse si ne vorrët për shkak çka tepi dekore? Jo, nuk cilët për kush vorrët. Bën dua për atë shpirt. Sa i shpirt ka bëu hizmet në këtë Pa ka mos i më ndihmoi vdekur i Lel? Jo, i vdekti nuk ndihmon. I gjallët ndihmon. Po pse shpeshari këmë të gju për shambull në gjëllorë të thonë që për shambull rruga e drejtë dhe e vërtetë është islamin, ndërsa këto tjerat janë rrugica. Pse e përjenë apo rrugica të e posë rrugën e drejtë? Fjalla rrugica që është me koptu? Rrugis janë rrugë të vogla, rruga e drejtë, rruga e presurë është islamin. Na të gjithë dhe njekim, Rasulullah sallallahu alaihi sallam. Ti folesh? Po i fali 5 vakte namaz. Ke shku në qabe? Po kom shku në qabe 3 herë. E qy shebur? Po shehi Rasulullah u kon. Po qka do thot? Ne marë mësimin e marë për Rasulullah. Po fjalla she, qka do thot? Sus i shpirtit. Sus i shpirtit, e hoq? Sus i trupit. I fest, i temelit. Dhe ne këbolla pajtuash me këto që përdo? Shiko, çdo religion e ka bazën, temelin të religionet e abrahimike, të Ibrahimit. Monoteiste, po. Aleyhisselam. Monoteiste. Absolutisht. Edhe çdo njëri religion ka pas për qëllim që të i kontriboj, të jap kontributin e vet në zhvillimin e njerëzillëku, humanizmit. Sigurisht, po. Tani, religionet me kalimin e kohës kanë kalu shumë etapat mdhaja dhe gjithmonë kanë pas nevojë për një udhërrëfyes. Po ti kish kriju Zoti edhe vetëm dy persona në këtë botë, pa tjetër që njërin, si që bëri Ademin, kishtë me boni të dërguar të Zoti. Prandaj, religionet nuk ka ky është maj miri, apo ky është maj vërteti, aja është i pavërtet. Religioni, si religion është rrugë për të arritur tek dashuria hynore, sepse pa dashurin hynore, ne nuk kishim ditë edhe ta duam njëri tjetrin për ta kriju një jetë humane. Prandaj, normal që gjatë etapave të ndryshme, për shembull Jezu Krishti, Isa u a.s., e ka lënë një shoqëri në një gjendje shumë të mirë, por sociale. Si me moral, si me besim, bindje. Mirë po, ka kalu një etapë shumë e gjatë 650 viteve deri te profeti Muhammed. Kështu që prap o desh të dërgohej edhe një religion i njëjtë, sepse vetë fjala islam është në gjuhën arabe, nuk është në gjuhën tonë shqipe. Absolutisht. As musliman nuk është në gjuhën tonë shqipe. Absolutisht. Prandaj, nëse i kthehemi fjales islam që përmendet, përkthehet në librat, përkthimet e Kuranit shqip gabimisht, për mendimin tim, sepse e kemi privatizu islamin, fen, edhe themi sote për sosa fen tuaj dhe feja e juaj është islami. Jo, feja e juaj është paqe, peace, apo ku ta di unë, po, që i të gjuhët po të tjera. Prandaj, të gjitha fetë qëllimin kryesor e kanë pas paqen në njerëz. Po i themi fjales, Ibrahim i tha, unë nuk jam as i ebrej, as i krishter, po unë jam musliman. Ibrahimi a.s. gana u bo musliman. Ta shikojmë qka do me thonë fjala musliman. Seleme, jeslimu, kemi edhe gjuhtarin. Po, absolutisht, i cili i bjerë i nënshtruar. Po më tregoni cili besimtari krishter nuk është i nënshtruar Zoti. Që do me thonë, që se e unifikojmë, e bashkojmë edhe Jezu Krishti, Isa a.s. edhe veti ma Mehdiu, kanë me ardhë për me unifiku, për me bo një fe. Dhe të gjithë janë të nështruar, sigurisht. Një fe është feja e paqës, qoftë e Krishtit, qoftë e Muhamedit, qoftë e filanit e fistekit. Zoti i ka dërgu të dërguarit që neve të na shërbejnë. E pastaj, ata as nuk kanë pas forcën, profetët gjithmonë të çdo njëri profet, nëse zgabojmë ndihmoni, gjithmonë kanë qenë ata të cilët janë brengos për çështjen e popullit. Zoti i ka thënë, po ju pse brengoseni? Është në dorën time. Ju jeni vetëm qortues dhe këshillues. Prandaj
nuk ja vlen ne si shqiptar, sidomos. Me pas kesh kuptime, a? Me qen, mos me pas harmoni. Harmoni. Se na me këtë toleranca fetare, toleranca fetare, jemi të njohur në botë. Po kjo tolerancë në një farë mënyre është bo vetëm si një si me thanë, manifestim me fjalë, nga ana tjetër, qoftë në përjetet sociale, qoftë në jetën e përditshme, ne grindemi me zveti pa pik nevoje, duke ditur se Zoti në Kur'an na thot, ja beni Ademe, o bit Ademin, unë priftin e kam vla, e kam vla nga krijimi, ndërka që hoxhin e kam edhe shehun vla nga besimi im, e pse janë këto rrugica cendet, ajo është kre tjetër muhabit. Po vishme stas gjas më shumë, se në tjetër hapsirë dhe time. A pa i tu e shkurtimisht tu është me ato që i tha se ti je një si mirë dhe gjus arabe dhe gjus shqipe. Ajo tha shumë me disa... A pa i tu është me fjallën muslimana dhe me fjallën islam? Me disa sigurisht nuk pajtuhem. Ku konkretisht? Nuk qëndrojnë. Interpretimi gjusër që aty ku Allah i madhruar në Kur'an thot o raditu lekomul islam e dina, dhe jam i kënaqur për ju ta keni islamin si fe. Me fjalën islam aty është për qëllim kuptimi terminologjik, do thot kuptimi i islamit. Po është kaq e vërtet, pastaj që islam do thot paqe dhe do thot në mështrim. Por qëllimi i asaj pjese të Kur'anit, pra asaj fjalë është qëllimi terminologjik, pra i islamit. Pra për qëllim është islamit dhe ju dorëzimi, po përfshihet aty kuptimi nga karrierë, pra kuptimi etimologjik. Por qëllimi është ai terminologjik, pra se islam ka dalë prej aty. Pra nuk pajtohesh që është islami. Nuk është islami metafizik. Nuk njef as fizikën, as vendin, as kujo. Çdo kund në botë ke islami, nuk është i arabëve, nuk është i gjuhës arabëve. Po di, nëse jemi në të njëjtat valë frekuenca diskutimit, ne unë vetëm ndërhyra që aty me islam është fjala për islamin. Ashtu siç e kemi dhe në hadithe të dërguarit alayhis salam që është pyetur me islam, do të thotë çka është islami. Pra qëllimi është terminologjik, ai që ne njohim sot me kuptimin e islamit. Pastaj islam vërtet që ka kuptimin e paqes, kurimit, ajo pjesa. Kurimi tek këtë kuptim, shkurtimisht dhe shtatë një pyetje për a pajtoni me sofizmin bashkëkohor, jo? Po, nuk qëndron si term kë sofizmi bashkëkohor. Po me sofizmin e sa të jetë sofi apo të pretendoj se i përket një shkolle prej shkollave të sakta që janë të pranuar atë i ehlusur në vëllë gjema të sofizmit nuk ka gjithë keqe. Pra që tjetë sufi i vërtet, tjetë sufi, atër varat prej personit në person, se sa aji u përmbat regullave të pa mendon që të më thonë pasje nuk mund tjetë gjukimi i përgjithshëm. Pa mendon që një pytje, a mendon që du të ndohet pa tjetër pasje islame prej basis tarikote? Jo, nuk ka nevojt ndohet. Nuk ka nevojt ndohet. Me që pëthonë është e një të gjohet? Qëta ta që i thonë vetës musliman dhe që pretendojnë që kulturalisht janë të besimit islam, ata do t'jenë në nënbashkësinë islam. Po ju keni punuar edhe jeni imam realisht?